Përshëndetje shikues të dashur të emisionit në Zoom. U takuam përsëri edhe këtë javë me mua Albinën, ku përgjatë këtyre minutave do ju informojmë për materiat e kulturës dhe showbizit vendor. Po fillimisht po duam të falenderoj bashkëpunëtorët e mia. Faleminderit shumë Beauty Box që është për kujdesur për dukjen time. Ndërkaq për veshjen time si gjithmonë Busam Center. Unë nuk po du tash më marr kohë dhe po duam të shkojmë me storyn e parë e cila ka të bëjë me koncertin e këngëtarit të njohur nga Shqipëria Alban Skënderaj. Hiç kur gjë nuk po zbuloj, detajet i thot rubrika ku po shkojna. Ishte paralajmëruar muaj më parë, madje këngëtari Alban Skënderaj gjatë gjithë kohës bënte prova për këtë event. Ai mbajti koncert në Prishtinë të mërkurën e datës 19 qershor, ku publiku ishte në numër. Albani interpretoi hitet e padiskutueshme të tij. Me të nisur koncerti, këngëtari shqiptar i tha dhe disa fjalë për shëndetse, duke cilësuar ardhin e tij si të mirë për artin në përgjithësi. Ai tha që arti nuk është luks, por esencial për ekzistencën e njerëzimit. Jam shumë i lumtur, jam super i emocionuar sot dhe ndoshta më shumë se kur dhe nuk gënjej kur them është hera që emocionet ndoshta nuk i kontrolloj si asnjëherë tjetër. Faleminderit, unë jam shumë i njohur se sot jemi këtu. Është një ditë e realizimit një ëndrre të arrëshme dhe sot gati vazhdojmë për këtë ëndër. Dhe faleminderit që për pjesë e kësaj ëndre, është një ëndër që thjesht kërkon që të na mbledhë bashkë, të na bëjë të përjetojmë disa emocione, kujtime ndryshme, si gëzim, po edhe ndoshta pak hidhërim, ashtu qetësi shpirtërore, si edhe ndoshta pak shfrenim. Kemi nevojë, por mbi të gjitha kam shtypje që kemi nevojë për shumë dashuri, ne shqiptarët kemi nevojë për shumë dashuri dhe një koncert të tillë. Po mendohemi të gjithë bashkë me zemër që të triumfojë dashuria. Edhe arti gjithashtu, sepse mesazhi im me këtë event është që arti, për mendimin tim, nuk është luks. Arti nuk është luks. Arti është një gjë esenciale, është diçka esenciale për njerëzimin, për njeriu. Arti është ai që na motivon, arti është ai që na emocionon, arti është ai që na jep fuqi, arti është ai që na bën të jemi më të mirë në punë, më të mirë në familje, më të mirë me veten, më të mirë në miqësi. Për vendimin tim, arti është si ajri, është si, nuk e di, është si ushqimi. Arti për mua është kudo. Arti nuk është luks. Arti është kudo, arti është një gjetje, është një pemë, është një rrugë, është një urë, është një makinë, është një lokal, është një filxhan, është një bicikletë, kudo. Kudo ka artë. Që që prapë njota përsëris, arti nuk është luks. Pa artin dhe pa shpirtra artistik, ka përtypje që ne nuk do ishim sot këtu, klasë njerëzimi. Do shta do ishim të punë për shpirtra, do knaqeshim me pak. Këngët e ti kanë arritur të depërtojnë brenda zemrave të audiencës kosovare, që si pas të dhënave ishe në mbi 3.000 persona në salën një tetore.
Këngëtuari për koncertin Hapësira një ëndre kishte përgatitur edhe befasi të shumta. Ai ka ftuar një vajzë të vogël kosovare të ngjitet në skenë, duke i dhënë mundësi ta këndojë një refren. Vajz ishte pjesëmarrëse në një gar apo kompeticion muzikor në Shqipëri. Nuk e kuptuam se sa talent kishte, dhe ajo vendoi me shumë shpirt, por Miriam i bën fjalë, edhe unë i bëj fjalë. Dhe ti je sot e këtij. Ti di kush po ka një mesi. Ti di kush po ka një mesi. Në këtë ngjarje të rëndësishme për jetën artistike të Albanit, nuk ishte si të mungonte. Edhe bashkëshortja e tij, këngëtuara Miriam Cani. Ajo u ngjit në skenë duke kënduar duetet e tyre të përbashkëta, Let Me Die With You dhe End the Kashpres. E befasia e këndshme që i la të gjithë gojë hapur, ishte dhe konfirmimi që çifti Miriam dhe Alban do të bënë prindër për herë të dytë. Pas baladave erdhi koha për pak argëtim me muzikë ritmike. Adrenalina publikut u ngrit te këto krijime artistike që u priton mirë nga të gjithë duke kënduar një zëri me Albanin. Pas 2 orë performancë të atashme, erdhi koha që ai të përshëndetej me të gjithë të pranishmet, duke u emocionuar atë shumë sa nuk i delte zëri nga goja. Ishte kjo atmosfera mbretruar për nder të koncertit madhështor, Hapësira një ëndre e mbajtur në krye qytet,